Rikthehet taksa për biznesin e vogël, reagon menjëherë Rama. Kryeministri Edi Rama ka reaguar pas një lajmi se do të rikthehet taksa për biznesin e vogël. Rama e quajti lajmin të pavërtetë dhe u shpreh se kjo gjë s'ka për të ndodhur deri në vitin 2029. Një lajm i rremë ka marrë dhenë. Rama do të taksoj biznesin e vogël. Ne jemi partia që e bëri Shqipërinë të vetmin vend në Europë me taks zero dhe me TVSH zero për biznesin e vogël. Dhe kjo, e kemi thënë, nuk do të ndryshojë deri në vitin 2029. Të tjerat janë tutkurina mediatike, shkruan Rama.